një postim që po qarkullon në rrjetet sociale ka prekur zemrat e shumë qytetarëve. Në fotografi shihet se si një nën shqiptare i ka vendosur në tavolinë djalit të saj disa para të imta me një përshkrim prekës. Kaq kishte mami për sot birë. Zoti të ruaj. Kështu ka shkruar nëna për djalin e saj duke i thënë se nuk ka më shumë para për t'i dhënë. E parat që shihen në tavolinë janë shumë pak krahasuar me vlerën e produkteve që mund të blihen në treg. Rast të tilla janë të shumta në gjithë Shqiptarinë, ku familjet nuk mund t'i ngopin me bukë fëmijët e tyre. Në anën tjetër shihen në rrjetet sociale edhe pastime të tjera të personave që ekspozojnë luksin e tyre të shumët, pa pasur mendjen se dikush mund të mos ketë fare bukë për të ngrënë.